shikues të emisionit Këshia Show, miqësherë, dhe në emisionin tuaj dhe tonin Këshia Show. Faleminderit publiku që po na ndjekin në numër kaq të madh, javën tjetër e pot, është bërë buje e madhe emisionin bashkë me të nderuarin Afi Çegroni. Sonte do të kemi po ashtu një emision special, por para se me i ftu musafirët tonë, do t'i falenderojmë ata që mësojnë realizimin e këtij emisioni dhe na sillin drejt aftë, janë sponsorët tonë. Është Park Hill dhe Residence që po ndërtojnë këto banesa të mrekullueshme në qendër të Prizrenit. Përndryshe gjithë ju që doni me pas një banesë kaq të bukur, edhe më duk vetja si nditi, se është me bazen përpara, vizitoni Park Hill Residence apo mundi me kontaktu në numrat e telefonit poshtë ekranit. Faleminderit shumë Park Hill, duart e kitje pak dhe se doni. Është hoteli Lakeside në Vërmic, përndryshe hoteli Lakeside, her pasere organizon edhe mbromje, me datën 6 korrek do të jenë Albina bashkë me Albona Kelmendin, pra do të jetë këngëtarja e mrekullueshme Albina Kelmendi bashkë me nonën e saj. Moni me shku edhe me popre Euro State, është një mbrëmje fantastike. Duar të kitje për Lakeside. Faleminderit shumë. Është kompania ama që bën prodhimin e këtyre ëmbëlsirave të mrekullueshme, ku në kuadër të saj janë edhe Nura Market, përndryshe është fabrika e parë që gjeneron në Kosovë dhe bën këto lloje të shkëlqyeshme të ëmbëlsirave. Gjeni këtë lloje ti keni me zemra, kugrabia të gjitha llojet e mbësirave i gjenit e Amo. Dora të kitje, sigurisht edhe për Amo. Si dhe është këse grupja që ka regullu skenografin të unë të mrekullushme dhe që gjendet fizikisht në Prizren, falinderit Gjevdet Kaboshit, dhe është hotel serios me pranor Sami Ameti që e pasere kur kemi musafir special nga Maqedonia apo Shqipria, ambientuën apo vendusën aty. Falinderit shumë, dora të kitje, sigurisht. Son të e prathashe pak maherët dhe të kasmi për një tim shumë interesante, me një njeri tepër interesant dhe tepër të veçantë. Ai ka qenë veprimtar i çështës kombëtare, më herët. Ka qenë ilegale, ka qenë i shqiburgosur politik, por një kohë ka punuar edhe në shërbimin sekret të Enver Hoxhës. Me neve sonte është zotri Bilal Tërezi, e këtu me dorë të kitë të mu. Më në më të edhe. Falendirë shumë, dorë të kitë edhe njerë më fort. Bazar Bilal, falendirë shumë që erë dhe në këtë gjengë. Më ndërë, qofshit. Ti të ki për i ri, mërë burë? Edhe pe juve, falendirit shumë. Më thonë pas abilat, po kështu i ri, po edhe pse ki heka shumë? Falendirit juve, stafit juj, shikusve të televizionit. Falendirit, do ardhë kitë edhe në ere ta relaksuj. Pas abilat, falendirit shumë që i edhe në këtë gjekë. Më ndërë qofshit, më ndërë qofshit. E mirë se jo kemë gjithë. Kam janisë? Me vëllënet, kom ardhë, po rëndje dënë, se ka njerë që me njohin, ata që me njohin, me njohin. Njohin shumica, si do mas ata... Ata që nuk me njohin, është mirë me bërë... Sigurisht, një biografi të shkurt. Një biografi të shkurt. Po pa problem. Për me shku ma shpejt e ma mirë, unë i ku morë edhe do dokumenta, se si stëpë një fjallë e urtë, dokumentat janë që... e fuqizohen retoriken, oratorin, ose planat teorike, i përforcohen. E une i ku marrë disa dokumenta që kam dëshirë ato që i flasë edhe me i argumentu. Dokumentu, po. Me i dokumentu. Për gjithë publiku sënë të edhe audiencën të unë, kush është Bilal Kryziu? Kush me nje, me nje. Kush nuk me nje, po e bej me dije se unë jam Bilal Islam Kryziu, i lindur në vitin 1952 në fshatin Bubavec në komuna Manishehu. Shkollën fillore e kom kry në vitin 1969, shkollën e mesme në vitin 1973, studimet universitare në grupin filozofi i sociologi në vitin 1977 në Universitetin e Prishtinës, në Prishtin, për s'kam diplomuar sepse nuk këmë pasur dëshi. Pse s'ke pos dëshi? Pe, krymë tani të prezitë. Në vitin 1977, jam pranuar si mësim dhenës i marksizmit në gjimnazin Luiz Gorakuqi në Kiev. Fakultetin nuk e përfundova, se këmë qenë student i regullë, shtu 4 vite, prej vitit 73 dhe në vitin 77 këmë absolvu. Jo më kanë student me notat ullëta, jo me notat larta. Po këmë qenë
i sjellshëm, i edukum, shtë në frimë, edhe të kulturës, edhe të shkollës jetës si e qujë unë atë. Për me kry, nuk më kanë pytë atëherë, që kjo, se edhe nuk më thonë njëzve që ku marë, po dy profesori kom informu, se shef katedrë e kemi pasë profesorin e ndirë, tani akademikon, unë kam respekt për te, është mendimi, he, mashtu, se kom njofë, se kom pasë shef katedrë 4 vite, Fehmi Agonin. Sa është? Me patë propozu me marë diplomen të ajë në shkencët shoqërore politike, se edhe nke logike dhe edhe edhe nke teoritë shoqërore politike, ka shkënë një lënë. Fakultetin pëse lëve? Edhe, une e kom kry me ligjerata, pa? Me 8 semestrë, edhe thash, jo, profesor, thash, falim derit, nuk me duhet të është diploma, mirë, thash, kom marë për një hëri sa më duhet në këtu. Pse? Pa i që besa njerëzit që i kom dasht, se unë gjatë studime kom qenë njeri i angazhu kështu në aktivitetet ilegale, edhe të ilegalitetit thejet. Të ilegalitetit thejet. A është njëra nga arsyet, a është kja që se ke përfundu? Jo. Njëra nga arsyet është se unë e kom dasht shumë nonën edhe babën. Ata s'kanë dritë shkrim këndim, asë një anë, e kanë pa sef me dita dhe ata. Unë e kom dash shumë Adem Demoqin, që e kom njoftë shtu për satë një këtu, po e kom dash të edhe në Verhojgjën. Të dytë, i kanë pas të registru me fakultetet, në veri jashtë në dy shtete, në Belgjikë dhe në Francë, e ba që Adem edhe në Prishtinë, edhe në Beogradë, edhe në Shkupë. I ka pas të registru me 3 fakultete, edhe nuk i kanë përfundu. Dhe në thonë për që të si kjo? Nuk e thonë për e natit kërkuj, nuk e kom problem në kush më ma pa për të madhe, nuk e thonë. Bravo, për të kiti e për pasën bilat. Dhe më thonë që kjo është arsuja, për që të po insistere me cëla? Kjo ka qenë aty edhe për gjithë të tjere, nën tre, se nën një prendrit, nën dy Baci Adem edhe në Verhojgja, e nën tre të gjithë ata të tjeret. Që nuk kanë mujtë me përfundu? Që nuk kanë mujtë me përfundu, në shajnë respekti për ta. Po i solidarizu me ta? Jëmë solidarizu, ashtu që shumë solidarizu edhe me dhe pun tjera. Po, Vazabila, dolmi me nërë në temë, se interesan shumë publikut biografia ju, dhe se ki biografit posër, po shtu kapak-kapak e shtjeluj. Po, anë... Pse rohen burg edhe si u po puna që e thujtë burgun? Burg nuk kom ra me dëshirë, asë nuk kanë ra astet e tjerët. Sigurisht. Po burgit nuk i komik, prej të hujve, që unë mendoj që edhe aj ka qenë Iliero Pelazg, kom pas simpati në filozofin e njohër, që sa di unë për te, dhe sa kom dëgjupi profesorve, në kohën e ti nuk ka pas njeri ma të ngritun në bitok, ka qenë Sokrati. Aj thët, me ka udheqë, gjatë gjithë jetës, dhe në moshën 70 vjeqare, me ka udheq vedia e cila me ka kshilu se qka duhet bej, dhe ndërgjegja e cila me ka kshilu se qka nuk duhet bej. Thot, ma të rëndësishme kanë qenë qatu të ndërgjegjes qka nuk duhet bej. Sokrati ka qenë i akuzumë pështetit, burgosët, një një mujdit, edhe ndërgjegja i thoshte mos me ikë prej burgut, se gardioni ish korruptu prej Platonit edhe prej Ksenofonit, për në zonëzve të filozofit ma. E kishin pagu gardionin, kjo i kishtonin, je i lirë për filozof. I kom matë punë, thëtë jo, aty në ju thu, letë japin lektë, hëtë hollët, thëtë. One nuk pranoj për 3 arsy. E para, nuk du fëmijët milon pa atë dhe. E dyta, ligjet ashtu si janë thëtë du mi respektu. Edhe e treta, thëtë kom lindë Helen e jo barbar.
Ju pse rrot burg? Unë në burgun e parë, në burgun e parë, burgu i parë imi është i mbajtur në pej prej datës 1 prill deri me 16 gusht 1982, që do të tëtë 4 muaj e 16 ditë. Pse keni mbajtur këtë burg? A? Pse? Fillimisht, ju nërë punëtorët e sigurimit shtetëror, në familje, për momentin nuk kom qëllu aty, i kanë marë disa skripta edhe dispensat të Universitetit Tiranës, që mu kanë nevojit mu do materializma dialektike për marxizm ashtu, i kanë marë aty edhe e kanë lonë për rësin që nesër mu lajmëruan atje. Dëshiroj si fusnot me fut këte si literaturë. Kur një rev e gëzon një autoritet, edhe e ka një të kalu me të urtë, e të sjelshme, si shtetë popli, fjalla urtë, e nëzirë edhe gjarë për në prej birë. Po, do mi direkt në timë. Edhe si kundë është arë ata, thojnë eja nesën pej, shkojnë, ata kanë qenë shqiptarë. Kur shkojnë pej, u takova me një Gjeladin Beqirin, katoni babaloq, a e tha Bilal, pa i këshyrëm një herë, i kemi marrë do materiale, pa i këshyrëmi, apo dalin të fajsh me ajo, edhe tha pak, tha, duhet me të nalë, tha për nëjë dit, ashtu, i thash që këtu materiale që jenë gjithë, të onë, jenë të botura në Tiranë, në universitetet jenë, ka citatet të ndërhojgjën se kishte, po këtu jënë blene në një skriptore, thash, aty përbal ka qenë skriptore e fakultetet ekonomik dhe juridik, të vishtuash me ditë, e po, ashtu i ku marë aty, e ku më qenë i sinqet. Ata më kanë bajt aty gjelen e ku më pas përgjesh, si me thonë inspektor, kështu kërësorë që është marë. Sinceriteti është në bitë e gjitha, e drejta është në bitë e gjitha, është me e forët se gjithat e tjera. Aty e këmë pasë edhe një kujshionë, që jemi rritmete, ne ajetë gashin, moshatari, jemi një 5-16 mujë majrisë. A ju dalon me burg juve? A, po ka dalë, se në herë 2 mujë e gjysë, jo, nuk këmë përjetu asë torturë, asë shame, asë të rame, asë kërcënime. E mandej? Mandej, thamë, që Bilal po të kërkojnë në Prishtinë. Në Prishtinë kishëra grupi i Marxist-Leninist në kryme me Mehmet Hajrizin, Hidajet Hysenin, Azem Sylin e tjerë. Unë Azemin vishë njësha, se këshëm punu në gjimnaz bashkë në 2 vite. Edhe thanë po të kërkojnë aty. Këjshia reagaj, ajet goshe, thanë. Jo mëra, s'ka nevoj Bilali me shku në Prishtin, e tha ne jem këto, ha njojta jem, tha ne, po me përgatitjet njojta jem, shkojt e kryeshefi, qa ka bëhaj, nuk e di, po e di, është i njëtë, ashtë nuk e jetë njëtë. Po, dolmi në tem direkt, po? Po, në tem, edhe ju më shku, i kom pranu, që i kom shkru dë parula, ju kom të regu që i kom shkru, së s'kom qenë një parula. Ha të bërgasëm? Po, jo, une, unë 2 mujë e gjysë, unë bajta në burgë aty, në pytje, unë mërshën, po jo, na i dhe unë në najdi, shka kem kalu mi. Mas 2 mujë e gjysëve, e dënimi për kondërvajtje, shkum në gjukatë për kondërvajtje në komunë të Klinës. Atëherë ishëm me komunë të Klinës. Ta shjem me Malishem. Edhe 2 mujë, dhe me thonë, 4 mujë e 16 ditë edhe u ljeru. Kalova mirë. Përsi thuhet, ne përvoj... Sa vjetë i ke mund këtë burg, Basa Bilal? I ku mbajt 7 vite e 7 muaj... Pa, dalmi për... E 20... Publiku t'ju interesën? Burgu i dytë, ashtë duhet me dalë, se burgu i dytë. Se publiku t'ju interesën pak ma shkurt, Mikalzu? Burgu i dytë i mbajtur në burgu në qarkut Mitrovicës. Fillimisht, mandet PS, mandet Gjelanit, mandet Shtepis në dëshku se korektusën Dubrav, Shtepis në dëshku se korektusën Gjurakovcë,
prap jom këthy në Dobro, prej datës 17 maj 1984, që jom burgos, e kom qëndru në burg deri me 22 korek 1991. Në burgun e dytë, i kum bëhet 7 vite e 2 muaj e 5 ditë. A e je maltretu aty, a ju kanë rose? Aty nuk kanë mujtë më me mdihmu, se e konsideroj unë, që qëta të pes, të nejta edhe 5 vjetë aty, nuk e patë ndërmen në mprek as me dorë, se ish autoriteti në sajet familjës. Një familje, jo e shërëve, jo shqetsuse, jo me sene që ka pas probleme shteti, ashtu, ishin ato, po edhe unë e isha i tilë, se fëmija është pasyre të familjës. Pa kanë maltretuat, kanë rej? Fillimisht, peja mo nuk ka pas dorë kërgjë. As gjela, as ajeti, as dikusht tjetër fara, absolut aty. Fillimisht, jëmë marë, jëmë dërgu në Mitrovic, jëmë dërgu në një qelia vetëmi, si doni me quen, në podrum, e vetëmja e lojtë vetë, e tilë, ishte me dy par dyrt hekrit, pa asë një sen, vetëm njën e vogël e plastikës, i të ishin kibëll, shtu për nevojt vogël, më fanin shprehe, për nevojt madhe, edhe ishë një bakal dhe vogël i plastikës, ishë një farhekri, aty që rrasë nevojë që mësë me mujtë me përbalu zemra, ashtu shpirti me të lidhë aty. Po une, jëmë kanë me përgaditje për këtu gjera, i këmë dëru, aty këmë qëndru 33 ditë. Aty jëmë balafaqu me dy inspektor, maheret pas kanë qenë edhe të rangut federativ, po ma bënë të një kthehen nivellit krahenor, si në quita të herë. E në konë shqiptar ata? Shqiptar. A guzëm ja për me në emrin? Se ne jemë marak me emra me fërë. O, jeni marak ashtu, une nuk i kam shëft ata, se ru i kujtimet mira, po nuk mujten me mojt shumë ditë, se nuk i ndezhun këshilat e mija. Ata undishin superior. Kush janë ata? Ata nuk e dishin, që une isha shku me përgaditje për të paktën teorike. Kush janë ata Bazabilada, guzina me përmanë? Njeni ishte inspektor krahinor i drejtoratit shërbimit sigurimit shtetërot Prishtinës. Me emër? Me emër, se kom probleme pak edhe me diabete, me shqicere, me dosene qashtu, po të kujtohë në për te. Tjetëri ishte inspektor i shërbimit sigurimit shtetëror i Mitrovicës, Burhan Prishtina, se kështu thonë Burhan Prishtina. Burhan Prishtina, një ish arsimtar, e tani bur i mirë. Le të më dëgjojnë shikust, me kujdes shka po thonë, se aji nuk e jeton jetën, e kanë mrasë serbet, e kanë masakru, në sulmet e para në Mitrovic, kur NATO i ka gju qendret e zjarit serbe, ate e kanë morë shok të vetë, i kom dëdhonat, e kanë likuidu me gjithë gru. Aj, si duket, për kam e ndu që une në mosh pak majri, muj mës me qenë i nivelli ti, ata nuk e kanë ditë se unë kom qenë shumë i ledzushëm. Edhepse, po e tha, nuk kom qenë në zonë si shkëllqyshëm. Po, s'ka rënsi e, po pak rënsi go. Jo të lutën, po shumë i ledzushëm. Unështë zërë me besu, po në kush e beson, si do mos ata që më njohin. Mu më kanë dohë me arrok dorën arsimtarit, me thonë, nuk e du shtatë. Nuk e du shtatë, po e du gjashtë. Se... Kalim të e tek burgi, po, direk, më stup miko. Atyne u këmë thonë, po jo, në zyre, ju këmë thonë, zyra, ja u këmë thonë shenjat me mimika, me pantimimika. Se nësajet një të teorike, unë më s'paki... Po, që ka ju ka thonë në tjë? Inspektor kom qenë gati. Ashtu. Ju kom thonë se nuk ndihna rahat në zyre, incizohemi. Janë ata tartavisat, mikrofonat e përgjus, se
Unë sa di se tri herë jam i Burgosëm, Serbia nuk i ka besu askuj heq. Po, edhe këta tonë... A të maltretu në ta më burgë, Basa Bilal? Këta më kanë maltretu, po jo shumë, se i prishën punët me shefat e vetë atje në Prishtinë. Në natën e tretë, në Mitrovicë, ndodhi një ekces i inspektorit sigurimit me një e prorët vetën, e thiri e i tha, decidivisht fjallë për fjallë në kujtohet, se ato të vjetën, i tha, që ka po bëjmë me Bilalin, i në konë ata telefonat shtu si u sjelëshin. Tha, Bilalin, qësh është arrestu e dini, as ka setër, as ka qërap, as ka këpuc, e ka vetëm një këmish të shkurë të me mangë, se ishte 17 mojë, aj i tha, shkaj ka thonë, nuk më në di, kjo i tha, Bilali nuk është Herkaqi, Herkaqi ka qenë shtu një bandit, Bilali nuk akuzohet për vepra terroriste, Bilali nuk është terrorist, Bilali nuk ka bon vepra terroriste, nëse nuk i lejohet Bilali vizita, atëherë let i lejohet tha paketa, nëse nuk i lejohet paketa, shteti jonë tha ka para, tha me jabletesat, nëse si blena shteti, ja blejon. Kjo për mu o konë e madhë. Një thanë inspektorë? Shqiptari. Jo Serbi. Edhe që kanë du dhe mandoj? Ata i akthyn për keqë. Shka i kanë thonë, nuk unë dëgjoj, këse në konë ata tipedin që shenë sjellë. Ata telefonat primitive të zyres. Në natën e 5, mi ka pronë robat që ku jonë. Po fotografite aty në robë, inspektori. Ka orë një inspektor, edhe hyri aty në përshëndeti, e i hapi dorë shtu në derë, asë nuk një një mrena, po e hapi derën, që tha Bilali, ko ka këtu a inspektori, edhe kështë qipta. Emrin, atë për kujtuhet? Unë kujtuhet se ka studiu filozofinë e laj. Ja, s'peja thamë se ka fëmi e jashtë të sajtë. Që kjeqeni ju? Okej. Jashtë të sajtë, fëmi e dinë tonë. Ja, unë s'pëdishtë e përbiti. E tishtë e dinë, po e mësën tash. Aj, tha, që Bilali, tha, ku jemë arë Bilali, tha, na jemë shokë studime me ta. Nuk e këmë pritë piti kura atë punë, edhe tha që u brëburë, tha për shëndetëm. I njëmë në Gritëse, i Sharatë. Këshin më në pak të dy inspektorat që ja u bëjë halal 700 herë, këtu në dyvet Mitrovicës të është. Hedhe, i njëmë në Gritë ka pak të umojtë, e pak të aktresha, sa do këndër kështë edhe ma shumë jam i mundu. Ja këmë dhënë dorën e djatë, i kemi kapë dorët që shtu djatët, a i me këtë dorën e mojtë, umë karak edhe fërtë. U befasova, si mu që u tash me mrati, a logaritit e ti që më tjenë, ashtë e ajë. Thash, a që shtua, po dhe. Unë fyti, tani nuk do me përdojrë atë fjallë, shtu me ndy të fjallorin tim, se zbini vel ti. A i ke po pyti në arpsen, kejtu? Edhe kom emocionet tani, masa ne jëmë indishëm, se unë jëmë shumë, i sinqet, jëmë njeri shumë i tjeshtë. E pse, e ke po pyjtë në erat i pse? Jo, mëra, pas jemi, jo si bojnë pyjtë, askor. Edhe aj, mëshajti, keqë mëshajti. Mu paraftyru e diska, se une... Hemveri? Jo, jo, janë këtë rast, për di kusht tjetër, sonë e thëmë se ta një kam emocione, e nonë. Edhe... Nuk du, mu livdu, ma nej nuk e qaj, veç e kom marë drejtimin për ti. Nuk di që ka ndohet ma, e di që dytë kemi bëtë gjakë. Nuk pe përmeni për burëni heqë dhe marë për mbje. Pa aj o anku. Kësore që kam banet, në gisht i dilë këtë gjakë. Anë ka trauma këtu, se une nuk dhash afat heqë, se më shtu fuqia, jemi përplasë për muri, jenë që ata dy në kanë kaptani.
edhe, kjo është shumë e sinqertë, qëra thash, qëra kolegë shamboni bilatë, ata nuk reagojnë. O totë sa që reagojnë, jo me mra mu, po pibin ati, se ata ma kanë pa thonë edhe një fjallë. O bilatë, a na ke njofë në herë, jo. Unë hem në atë i kumë pasë, që më kumë punu në informatikë. Thanë, kur s'kem me të pytë, shka nuk ki qefti. Qësha? A ka meritë më të madhe? Jo, për mu s'ka, për ti atë letë, bedojnë shka dojnë. Thash, do me thonë, s'kem me të pytë për Shqipëri. Halë e shkretë, mësë më të vejtë, nuk isha ngoshtë për demonstrata, për libra, për ato sene, si shenë kur gjanë, ato sene. Shka s'ki qef s'ke me t'pytë, ashtë nuk unë kanë thonë për Shqipëri, po, aludimi që, e t'lutën. Edhe, atë natë, ata, unë lejon shkova në qeli, të nesëmin ma nuk i kom pa këta burë. Kur? Këta nuk kanë arë. Pas njëherë. E tani, në pranish merit këty në dyve, kanë dorë, edhe një rast, kanë ardhë personat pa një orë, dy personat. Kanë morë gardion, se lije më më qëjshë. Edhe, më zyre thash, qyta inspektora nuk janë atat mitë që punojnë me mu. Njani tha, hajde major, hajde. Major, thash, e kusho major? Tha, major i zbulimit. Aha, major i zbulimit. E mirë, tash ju për dikni, hec-hec tha me ty kemë punë. Njani, folke shqip të jetë rikur. Kështë i folke shqip, nuk mund e di se në Beograd, po edhe në Prishtin, serbet kanë mujt me mësu përgjohën shqipe. Këta persona më kanë lonë pandinja, kur nuk e di vishë njëherë, e di një trame kështu mas kokës, o më kanë pytë, vetëm dy pytje. A kënë dëgju se Ismail Kadareja është arratis edhe ka ardhë në Jugoslavi. A shku me dëgju, po në jëmë burë. A, tha po qanë, shka kish hjekë, shka kish vujt, a i pe e në bërhojgjës e pe atyne. A shë nëse qanë, kur më s'knoftë. A shë, paska i këpi shpiz vetë, aha. A tërë, thashtë, s'ko ka kërkushi. A, u bënë shka kish e pi u besoj. Tha, cili është për ty, tha, ma ingriton, ma injofton, tha, se na e dim, tha. Edhe rastisht, tha, sta përmenëm parin, a Recep Qosja, apo Ismail Kadareja. Hash për mu është Recep Qosja, se është historian i letërsis, veprat e ti, shkrimet e ti, njën bazuara një një njërë e dikun. Et Kadareja, thash, është një njëri, është e ka një, për një më mëmore, një fantazit zhvillume, a i kryon senet pa qana, me fjoll tjera, i kryon vetë, ashtu si që ja merë mendja e ti. Edhe këmë përfundu pandinja. Që po puna që e këtë për burgut? Isha veti të reti, me Isa Hasanin, shtu një kreshnik, një esh i burgosën, indija tani, i këndohat kënga. Edhe me një kushëri, me Azemin, Azem Kryzim. Edhe kur në nesën, me nashu në gjëgjë, ata ishin soba, unë në qeli, unë ledhen mu me Isën, po, unë Isës nuk i bisha, asdejstu, se ka qenë kreshnik, një vetër. Edhe kur hymë në barë gjëkatës, i ka dhjo nane, bilaldi, nane, nane, se pëthrat kreshefi, aslan, slamniku, ka qenë kreshef. Ndukë këtë i rufqit të rethit të... Skarën si, po aslan, slamniku. Po, po. Edhe Isa për më thëtë të nërëshnë e punë të Bilal, thash po, po hasht i shkëllqyshëm ki me kalu, unë e hasht me dhejtëshë në fakultet, thash po shka për nërëshnë i punë. Vetëm Bilalin, a i kishtë të therë më kënatë. Edhe kur shkova aty, pja penë, thash, mësi po kisja fashtu. I shkotë unë apritë për dem muja aty. Tha Bilal, tha këtë të shku në gjysë, thash po, hinë të mashtu, shfarë. Shfar kuptimi kamera, kjo me më thirë, thashtu shku në gjëzë, shku e shefi. Ani tha, pa hi, pe pës, ha se regullat janë. Ma hi, e ka pët, është vënunja 3-4 minuta,
Edhe kur dol, bani qështu, tha. Kështu s'ka ndodhë kur, tha. Nuk pat, jo, tha, pat, qënë e biladin, tha, s'kam kur gjën punë me ta. Ashtë po, a thje real? Jo, tha, pat, tha. E, thash, bonit fala, thash, thuj, pat, bilali, i meqëm t'i ki. Aslan Zalmiva. I meqëm t'i ki. Për do të thëtë që nuk e ke korit vetën se mos ka pa shkam bërë. Po, se ku thirët që ashtu njeri, thirët për mu për përmu me folët. A do një tep të këburgo? Hajde tep. Që shi ke i? Edhe mëse, jëmë denu unë se s'ka ndodhë kjo me rast e tjera, nashta në e rast. Po, po, unë se di. Edhe mëse jëmë denu unë në burgo. Edhe ja 2-3 mujë ditë, ma shqitimit denimit, u banja 300 ditë në qëli, hu kalli vetë pa asë një njeri. Po, e tha maherët, po. Po, po. Jo, ta është në pejë, jam. Në pejë. Po një ditë, a i drejtori, u silë ke mirë, ka qenë inspektor i arsimit, maherët e profesor, e drejtori ta një burgu, po kësha raportet mira me te. Vikën burgë dhe më thejke, Bilalëson për di pëse për të mojnë shtu, ashtu, se ti në tjemë rëvurë punë. Nëse mos me zgjatë, u habdera dhe më qunë, me dhomën të rethuj për ni. Të burë këtë qarë, këtë pesë. Aty, i këmë gjithë shukë. Ramadan Veliju në ke posë shukë? Pa, ka dole, ka dole, se du mi përmenë brëmemën, se Ramadan Veliju ka qenë aty. Gazmend, muajgjerin dhomë, e këmë gjithë. Ka qenë Nuhi Bunjanku i Prishtinës, u banë 3, une si jëmë shku 4. Ka qenë Isa Hasan Metaj i Strelësit, u banë 5. Ka qenë Habib Morina, fshati Rigjev, Komuna Klin, u banë 6. Ka qenë edhe 2 për vepra tjera. Kanë qenë Haji Ibrahimi i Krelanit Gjakovës u banë 7 mduket, edhe ka qenë ne i Istogit, Gjafer dhe Demaj, se thash që i kam probleme pak me shqeqerë, edhe ku e vjetër kjo. Si u po puna që e thuj që e këti burgën? Burgën e PS, iniciator, ideator, iniciator, instruktor, arkitekt. Për thyrën e burgut PS ka qenë Ramadan Veliju, i fshatit Topil, i lindur me 1959, ish i burgosur politik. Aj, unë ka pytë, ka thonë, a moj me bisedu dy shka pomërë, pëse jo? Në atë sistemi si një meni, në shtratë, a më bashkohësh me thy burgun e PS, unë pa u hamen, i kom thonë po, po me kusht që Ramadani që kjo është. Pa. I kom thonë po, po, duhet të mirëm i vesh, se shokët këtu, të tonë, është sigur në kështilë të sigurimit, e kanë drejten e votës edhe dë vetës. Një me thonë jo, letjet jo. Pytit gjithë, une nuk bisedoj me tjetë, bisedoj ti, unë jam i gatshë. I ka pyt, ata kam thonë po, ja kanë njës punës. Me 13 gusht, 1985, e ka zgjatë deri me 28 gusht, 1985. Fillimisht me një besht luge, e këna nërën, e këna hek atë pjesën kujna ushqy, i mëshëshmi aty e mëreshmi ka pak në beton, e i kemi këput edhe një dy shqipka për funi shtratit, tullën e parë e kemi blu, e kemi ba mil për 3 ditë, ku dashke me kujdes. Në katin e tretë, në shtratin e tretë, 1.3 shtratë, e kemi pështetë të përmë, unë jo akon i pështetën aty. Për gjithë shka, thash edhe njëherë, i ka meritat Ramadani, kur thash arkitekt, ja kish pas dit, i kish pas hullumtu pikat e dëptat të burgut. Unë nuk i kom dit, ndoshta as shok tjetë. Edhe ik? Qëtu thamim shumë? I kemi hek 28 tulla. 27 tjetë hek, ato i mërshmi ditën e ishtinshmi apet aty në atë vrimen, ose në atë dolapin, si me thonë, e ja qëtë shumë kështu
në këni peshkir, e atë plunin, atë unë betorinat, akon aja jena ekibës, bëdilëshëm në barë dhe i gjuish me nuj. Ma bona ju kanë zonë të në kur kini ikë? E ka dalë, jemi dalë. Në kur kemi dalë, unë e isha maj moshumi edhe maj shkollumi, i kisha edhe 4 fmi, thash unë du me dalë i pari. Se e kisha një parandjen që 15 ditë mund me ndodhe që përna shohen, për s'padojnë, më nga po. E nga presin dikun, në atën shtu me dërbi, ato mjeta, tata, i kanë posë. E, dollë. E nga dollë, mi kullum, Brahim Hajgjia o dollë, ma i pari, për vrase, ka qenë, unë vjekeq, ashtu. E, i dyte, ju më dollë, unë se i pari s'mujta se isha pak, ashtu ma i gjanë kra, e i kom hek teshat, hek ne naltë. Mas me e dalë Ramadani i treti, i katëri e dalë. Pa, ku shkut pas atyt? Ha? Ku shkut pas atyt? Aty... Keni ik? Kemi dalë edhe aty e ku marë udhëheqje nënë. Jo me dëshirë, po e ku marë nësaj e tasaj që e një teritorin ma mirë se ju, se njëni është ishtimës, tjetëri i prishtimës. Ty të kanë zonë ma vunë, ata i kanë zonë ma vunë? E ka dalë, se për njëherë po vimë së është. I ju më da... Në ditën e pestë, ditë e mërkure, të dilën në ora 11 e gjysë natës, une kom logaritë që mund zunë shukët. I kom thonë, nuhia është gjallë dhe Ramadani, jemi të rrethëkum se ramë në pritë. Jemi të rrethëkum të në antë me kire, me qene, shka po di gjanë, atër policia. Thash, mës të shohëm një një tjetën, thash, të i ra e të rëturu, se mbi ke zërë për ata. Edhe, jemi hi në një artë misrit, në fshatin Rigjev, shtu këdharim. Po, po. Jumë nda me ta. Po. Ata i zunë, a ju? Ata nuk i kanë zonë, se me i pa zonë. E ty? Mu nuk më kanë zonë aty, më kanë jekë tani mu, më kanë orë. Ti ke banu në kolëm një ku? Bona ishin qëtë, bona ishin qëtë, lotëm përse, më jekeqë për ndëgjusme. Ata kanë gju dy herë me arë. Një herë krap, e logarita që e nëzumë të njënë. Edhe një herë krap, e në tretën herë, e edhe në të unë jëmë konër darë. Jëmë që unë kamë dhe thashë, unë po dërëzorë. Ata njerëz, se sinceriteti o maj masë gjithka, nuk dashtën më mëkëm. I ju në rrindë komë, thash, unë po dërzona. Mu ka kujtu një shok, i Macedonis një Rafi Halili, nëse nuk po marrë shambë i tjerës, po janë të vërtejta. Mo vërë me hemra se na myte. Po, edhe, tha më su dërzo vërë burë, unë thëmë plagos dyherë, edhe ju më që, edhe komika ta mas meje. Ramadani edhe në hev, pas kanë pas shpetu. Këtë kanë zonë ma vunë burë, në shpeja? Ata kanë shku edhe një tri javë ditë, jo nënë në për shokë, jo në shku në komunë të Suharekës. Nuk pëja, e jam në atë, i di ku jenë, kanë e kreti i di ato. Po. Ata letë flasin vetë. Edhe më ndaj i këthim burë. Ata, peja ty i shokët, jam kanë dhonë dihmen, jo, e kanë që në Shqipëri. Po, ata e ti? Në Shqipëri, unë jam shku në shpe, në ditën e dytë, Rëtë e ku me shpia, unë besoj që më kanë patu hi, unë besoj, nuk më ka thonë kërë fështë. A e dërzu? Ha? Po, jam dërzu, kanë orë. Edhe... Je këthuj më ndë në burg? Unë jam këthuj në burg, ata mas tri jave jenë shku në Shqipëri, i ka këthuj Shqipëria mas një jave. Po, edhe ata? Ata tani jenë këthuj në burg, nuk jenë pa momenta. Po, a eftoj me kime dhe një musafir special, sa unë të nga vjen prej Qegronit? Dite, ose para një jove, me thonë ma shkurt, bërë i shumë buj, është njëriju që ka punu si zyrtarë në UDB, ka qenë mësus, është David Qegroni, eftoj me Edoardo Gigi. Në rama. Në rama, mi sejrë. Në rama, mi sujë. Falimdej, shumë qejrë. Në rama, së dhe ju, sejrë me. Me e tjërë. A, më nejrë. A, jemë reforë. Mirë, si e kalonë. Si qërë, mirë qofësi. Basarafi, falimderit shumë që i erdhë dhe njëherë. Falimderit edhe juve,
Ju përshëndes edhe shikuesit gjithë me radhë dhe me radhë. I kena me të bësh publikut se me kanë kritiku shumë se kanë thonë keni folë dhe keni publiku e amra, po ju me dosje. E sonë dhe të kumftu me publiku me dosje. Nëse nuk pritën. Pa mirë, ato emra që i kemi publiku, kështu nuk janë asë 20%. Ju, a? Ka edhe 80% që nuk janë përmend fare. Fare. Kurse për dokumentet, për arhivat e UDB-s, kia që me cindra emra informatorës njerish shqiptar. A ka posë se kem të bisedu me Bazen Bilal që ka posë edhe shqiptar që kam punu në atë ku të regjimit edhe kanë rohë shqiptar. Në fakt, pse kanë rej shqiptar? Ju si zyrtari u dëbëza keni rej në herë shqiptar? Jo, nësë njerë, asë një shuplak nuk i kumë dhanë shqiptarit. Por ka pas shqiptar që kanë rohë edhe i di motivet, arsyet, pse kanë rohë. Pse? Do prej ka pada i lëkut, do nga dë një farë hasëmërije pse ka ra filoni në këtë gjengje, në këtë burg, e ka gjithë rasin që ti hek dajak. Edhe dë një pi budalëku. Por tjetë urdhën, rahë këtë person, ata janë shumë të ralla në shërbimet. A ka posë edhe si që i ka rejtë, dhe më thonë, për më ngritë në pozitë? Ka posë edhe prej atyre që që une... A mujna sonte me përmend me emra, se ti zakonisht flet me emra nëj shqiptar të të Kosovës që ka rej shqiptar, që ka punu në UDB? Po kjetë Kosovës plët, po unë të Kosovës nuk du t'i përmendi aqë. Kush janë për shemull? Ju për herë kërkoni shumë emra, po emrat është gjino se dhe një është gjallë, dhe një nuk është. Po, mi përmendi sonte? Por po përmendi ja dhe të marë shembul atje nga Macedonia. Që janë gjallë, dhe për atë që janë gjallë, unë du t'i përmendi. Kush janë ata? Në UDB-n e Gostivarit, ka pas një person, e kanë quajtë Hakif Fejzullahu, është i dobërdollë. A një shqiptarit plak, i cili është i thiru si dëshmitar për një farë procesit mund të umë, ki merë alti e në bresë dhe hynë po drumë atje, edhe jaras alti e në gojë, i thëtë, në nëshkru e kështu këtë deklarasi, dhe mund, thëtë po, kjo është e rrenshme, nuk është e sakt, thëtë, anisa është e rrenshme, ti në nëshkru e. Edhe njeri u këtë gjëma ndë e ka të regu edhe në gjyqë, në procesin e Zenicës, për shqiptar tjetër. Shqiptar tjetër për... Për shembol, Basa Bilal dhe përmeni një farë Aslan Slamniku. Aslan Slamniku, këta janë të Kosovës, Kara, nuk mund të thotë... Mehmet Loci përmendë shpesherë në përmendë... Mehmet Loci, shkreti edhe i ka qënë rësimtar, ashtu në pej, për nuk kam shumë informacion... A ka rej shqiptarë, Mehmet Loci? Për nuk besoj konkret kësu, se nuk kam dhe i shembu, por ka atjirë që kanë raki... Për shembu? Kje Alit Loka, kje Vafetre Gjellara, kje Muarem Dana, kje Selim Brosha, kje... Riza Bunjaka kje ndhe i ka Gjilanjet. Une nuk kam qef shumë emrat t'i përmendi, se këta që i përmendi i kam të ledzume në për arhiva, por ka edhe dhe i dokument që e posedoj. Po, Baca Navet, dhe shte më thonë, a jenë rekrutu këta njerës dhe më thonë që kam pënu për UDB-n, konkretisht shqiptar që kam pënu për UDB-n, a jenë rekrutu që ata të rehabilituen edhe pasi të dalin nga puna, për shambull tash të kemë rastin, ata që kam pënu, jenë rehabilitu shumë mirë dhe nuk ingutë sa skosh? A është kjo një rekrutim? Jo, e në shërbimin, analet e shërbimeve sekrete, shërbimeve inteligente, si që ka qënë UDB-ja, po edhe sigurimi, edhe e bulgare, edhe siguritate e Çaushesut, kretë të që kanë qënë filialet KGB-s ruse, këta kanë pas misjan të veçantë. Fshesi që i din nga shërbimet sekrete, nuk duhet t'i nëzirin shesht, t'i zbardhin, t'i flasin asë njëherë, edhe duhet shkojnë në vdekje me gjithë shesi që i kanë kokë. Po, e ke përmenë maherët, dhe me thonë në intervjistën e parë, dhe me thonë që ka posë shqiptarë dhe që kanë marë pjesë, ose i kanë qitë në pritë shqiptarë, kanë marë pjesë në vrasjet shqiptarëve, a ka diçka konkrete kush ka marë pjesë në vrasjen e Gjon Sericit? Ata janë shumë histori të dhimshme,
edhe të gjata mjerisht, po gjënë se reqin, përsëri Utba e ka vëzhgu, e ka përsil. Në përmjet kujt? Në përmjet të rjetit të vet informativ, ku gjendet gjënë se reqin? Ku shëmban strehu? Edhe i kanë organizu prej në fshat, prej postierit, prej bashkis lokale, prej andejka i kanë pas kret, e gjë një person i cili i qonë regullisht ushqim gjënë se reqit në një mal, kuaj është fut në një shpejl, e ka kamuflu, e ka mbulu me shkure, me dega druni, që më së bjerën sëjnë se ka atë njeri. Po këj personi që i ka që ushqime u të bëhe mere dhe e maltreton mjaft, e reft fizikisht, atë s'ka pas maj, ka lujt dajaku, edhe këj dakordohet si kur që i kërkojnë u të bëhe, që të shkon të i qonë deri në vendin ku është ai mali, ku është i fshehur gjënë se reqi. Ku shkojnë aty prej shqiptarve? Edhe shkojnë aty, ka pas disa shqiptarë, prej aty në kryesori ka qënë Mehmet Maliqi. Baba e shkërzen Maliqit? Aja është baba e shkërzen Maliqit, mjerisht. Edhe një tjetër ka qënë, i kanë thënë Shefki Ozna. Ozna i kanë thirë vetëm pse i ka qënë shumë merakli i lidhër për Ozna, për ndryshe ka qënë i Ferizajt. Po kur shkojnë në të malin, në shpatin e malit, shenja ka qenë me një farë fishklime. Kur të fishklon ki personi që u ka që ushqim, gjënë se reqi del për shpele që të merë ushqimi. A Utba ka qenë e mshefët, ushtrije, policije, tërmatasur kretë. Për në moment ki kur i fishklon, njeri u del nga shpele, gjënë se reqi. Po në atë sekund, në bas një peme, në bas një druni, mali, e shef ka pelën e një polici, atë shapkën. Pa? Ja shef shuqoshin, edhe e heton që është i trathum, i rëthum. Edhe këthet prap, ati nisët lufta, bëhet një orë luft, kështu që mbasi bomba gjaja që i hudhin aty, e aty vritet gjënë se reqi. Dhe me thonë, kjo është akuzë e ronë, në bëse në fedëmonë, Mehmet Maliqi ka morë pjesë po thunë në vrasin e gjënë se reqit? Ato gjënja i dëshmanë edhe historia kur do të zbardhen dosit, kur do t'i hapin dosit dhe shofin atë erku, por nuk janë gjallë, do të shkojnë, ama është puna që pse nuk flasin vetë sa janë gjallë, pse nuk flasin... Mehmet Maliqi ka marë pjesë edhe në likuidimin e Lutfi Ibrahimi. Edhe i ka qenë një patriot, i cili ka qenë i strehum në një shtëpi në një fshat. Utba i binë për gjurme edhe shkojnë e rëthojnë. A i kur merë vesh që e kanë rëthu, ka fjetë në një dhomë si me qardak që i themin e lartë. Kur e shef që është i rëthum, atër dysheku që i ka fjetaj, ka qenë me kashtë, prej kashtë. Edhe ka pas do letra, do gjaja, dhe ky nuk ka dasht të dorzohet, Ibrahim Lutfiu. Ibrahim Lutfiu. Edhe merë i ndjesa të i kavon, që ky ati të digjet. Mirë po policia, Utbaje, milicije, ushtrije, qka ka pas dreqa, hypin shkallëve, e marin, e shpëtojnë nga zjari, me i përmande e likvidojnë. Po, e për... Ke përmendo në emisionin e por, disa dosje që i ki për agjëllarë, për cilë të agjëllarë konkretisht ke pas dosje në durë? A guzemi përmendë sonte? Po ka plot agjëllarë, po është nuk di agjëllarët pse zemrohen disa. O nuk du t'ja përmendi as pseudonimin këti hoxës, se janë të kohë të tanishme, nuk janë të asaj kohë që kam punu unë në dëbë, por sielin turbulira, sielin një fardoze, hipokrizie,
në jetën e përditshme mes njerëzve. Kush prej xhallorëve? Sidomos është ky. Po e din këtë njerëzit e ndëgjojnë e shohin në për Facebook, në për... Kush është ai hoç? Ajo është Shefqet, Shefqet. Së dhja Krasniqi asë e kaj. Po nëjse nuk është ajme rëndësi. Pse për dëmëdhonë është aku zeron që për i bënë hoqës Shefqet Krasniqi? Ku për bazu është, ja ke posë dokumentet ti ndurë? Dokumentet mjafton këto që i referon ajë vetë, që fletë vetë në për Facebooka, që jepë komentare, që bënë edhe prej asaj, mund të kuptojështi se në shfar nivelli njëra... Po ju konkretisht, a keni posë ajë dosje ti ndurë? Pa ty jo, se në atë konë nuk kam punu... A ka posë në ufkë që... Ka pas në ofke, dinaj në ofken vetë. Qysh e ka pas në ofken? Përshkak se është i kohës re, nuk është i kohës kur kam punu unë, prandaj nuk du t'ja përmendi. A mund të t'flasë për shembull për Mulla Idris Gjilanin, si e kanë likuidu, si është u shkaqe, ato gjë që i kam lexuar në përdosje, ato mund të t'flasë lirisht, edhe nuk ka gajle se ato dosje do t'hapen edhe mbas vdekjes time, edhe këto incizime do t'mbeten. Po sigurisht. Mulla Idris Gjilani ka ndet edhe ai fortifikum në një farë shtëpije e lirë me balt prej gardhi thuprash, personi që e ka majtë e ka strehu, ja ka bë vendin të veçan, për shemull 2 metrë, poshtë ka qënë bodrum që kanë bajtë kafshët, edhe ka pas vendin kështu mirë, po në gjdo kohë, Pa. Aje natë ditë mbrenda kanë dhejt me një lamë drite, me vajguri, dritë, se ka qanë erët mbrenda, nuk ka pas as dritarë as gjë. Po një kojshi, një fqi ati, rrasisht natën, si ka ra nata, aje shef në murin e thuprave me balë që është në një birë të vogël, një vrimë, shef një dritë, edhe shkon shqiptarje, lajmëran në UDB. Tho të filan shtuja, shof një dritë. A UDB-ja asë një herë nuk e ka ditë se Mulla Idris Gjilani gjendet në të fshatin Gjilan. Kanë mendohu se është në Turqi, përshkak se ki letrat i ka shkruon. Nga shtëpëja mendoj vetë me dorën e vetë, në përmes personit vetë që ka pas... Në bandej, qëka i ka ndodhë, po? I qënë në Turki, në Stambol. Po, qëka i ka ndodhë? Preja tjeli shënë letrat vine dhe Udba i ka marri, ka ledzu, thotë ki është në Stambol, nuk është këtu. E qëka i ndodhë, bandej? Po, kur tregon ki i fqiu, ki kueshia, se shof një dritu në përnat ati në të murin, edhe ato dishojnë atërë. Shkojnë atërë e masin shpijin sa metro është dhoma, kurim. Familja Sashu u dalin 2 metre ande tepër edhe vinë në bingje se këtu ka diçka që më shefet. Ti shumë i të dosje, po? Atere shkatrojnë ata shpejën e kapi njëri unë që shumë gjallë. Po, ti shumë i të dosje, sonte qka është kjo dosje? Qka kongretisht? Tukje është dosje e UDB-s, janë kreta originale, emra mbi emra edhe Nofka ose pseudonimi... A ka emra qiptore këtë? Personësh shumica janë nga Kosovë. A ka emra qiptore? Shumica, po. Kush prej tyre njënë që guzina me përmen? Po tani unë nuk do t'i ledzoj, t'i ledzoj shti dokumenta... Këtë e regjia dhe njerë? T'kam që dokumenta një thesë. I ledzon të... Baron Evan Pol. Jozo. Përshkak se këtë listë, e kanë pregatit... Cili është shqiptarë, baca në fi? Po, ka... Cili është prej tyre, se së po mojmë i ledzu? Ka, edhe unë së në i ledzuja, ma në unë e di që ka. Po, a? Këta janë lista që i ka pregatit sekretariat, mendoj sektarët veçant të UDB-s, federative, po janë përmblet nga Bosnia Hercegovina, nga Malizi, nga Macedonia, nga Kosova, mesin e atyre kje Kroat, kje Bosnjak, kje Plot... Jezef, këtë e regjes to? Rëdë jeni Jezerë që rësheva së fërëje, këtë dëmonë për shtë për i ferizohet në posë. Po, ka, po njeri duhet i ledzonat. Bega Aliti, Shaqan. Hajtjerë tjera? Kje nga Tetova, nga Gosivari, kje nga ashtu. No, ke këtu e ndusje. Por shumica e këtyre... Tjetër ndusje, ako?
Shumica e këtyre, si pas mendimin tim, e kjo që ka është? Ky është një formular që e nënshkruan vetë informatori që është dakord se do të bëhet informator i UDBA-s. Ky është i Sheshelit. Sheshelit me pseudonimin Magister. Magister, a? Ka punu për UDB-n. Ka punu për UDB. Edhe vetë poshtë të regon me cilin operativ të UDB-s, në qëfar djege ka qenë i angazhum, edhe sidomos shqiptarët në Burg i ka përpunuar Sheshelit, sidomos këta që kanë qenë nga Kosova. Tjetër dosje? Kjo këtu? Edhe kjo pjesa asaj, po në tregon në fund që njeriu ka bërë informator, po. Dakord, me në shkrimin e vetë që... Kjo? Kjo e dhe një formulari tjetër që është... Karishko Zhivko. Orao. E kjo një raport të cilën e ka pregadit dhe një farë informatori edhe është e marrë me... Orao, kujnë e kanë thonë e ka pos... Shqipone. Po, Shqipone, po ka pas shumë... Dhe më thonë është një huë që e ka pos duke në Orao. Po nuk do të thotë se tjetë e ati, se UDB-ja e ka përdorë në shumë vende... pseudonimin nokët... A ka mujtë me qenë ati për shumë? Ora, jo, nuk ka mujtë. Se kjo është për tjetër sektori, ati i kanë vetë në qafë për tjetër sektor. Tjetër dusi? Kjo? Edhe kjo një farë raporti që ka shkru një informator shqiptar. Emri ti e di? Nuk ka di, e di. Kush është? E quina Bedin Shabani, është i Gosivarit, po nuk janë atë shumë me rëndësi. Tjetër dosje? Ju gazetarët kërkoni shumë emre, shumë gazetarë. Tjetër dosje, akore gjithë? Unë di shumë emre, por nuk duhe dhe ti tregoj, se shumë ica i kje... A shkojna me pak muzikë prej Gramoz Dokot e mandej këthejmë për sëri? Po, po kemi edhe tjera... Po, s'kena për Gramozën. U shevrave sat pashana, ku shevrave sat pashana, une brava, une brava e sat pashana, se deshti të shesvatana, o se deshti të shesvatana. Am ditri, mi të nga Shqipni janë me spari, si ti knojati janë curë dy pluma, to flak për flak. E sa të pashën, e sa të pashën, varësoj në to. Në curë t'i pluma, to plak për plak. E sa të pashën, e sa të pashën, varësriju në to. O nuk ka qyq, o që ma put priken ja ka put, o rebalës krikut besë i haku, to i ka me dal. Me një pluma, me një pluma, to bëllë për e bal. Besë i haku, to i ka me dal. Me një pluma, o me një pluma, to bëllë për e bal. Qitë përrit si alva shkrikom, njërësit pysin oj ku shë ka vrom. Ku shë vrom, o pashën e sat, ku shë java, o, ku shë java, o, ti pjoma në shtat. Ku shë vrom, o pashën e sat, ku shë java, o, ku shë java, o, ti pjoma në shtat. Une brava! Une brava, o marë thot avria, dora t'lut, o i ka thon Shqipria, kush s'ralëton, o atëm në vet, e vret pushka, o me pishek. E kush s'ralëton, o atëm në vet, e vret pushka, atëm në vet. Bravo!
Kush e tradhën atë dheun e vet, e vret pushka me fishek. A on ç'është pasabilada jo? I lumt goja. I lumt goja po thot. Pasabilad, po themi te ti. Po. Ke punu pak për shërbimin sekret shqiptar. Tem Veruxhës. Jo pak, po. Ku zoni për durë? Po. Pse tash as pon me punu tash? Jo, bon vërtet që zban. Jo, duhet me punu sa të gjallë njerë. Ç'është? Edhe pse tash ke punu pak? Jo, jo. Po çështja dhe se ashtu nuk shkojnë senet se duhet me pas dokumente, me mbulu me ato sena. Po veç, ta bëjmë qarë për publikun që një, disa det ke punu dhe si këshiltar personal i katër veselit. Më sukut, se ja. Qërët lutëm, unë e këtu e kam akt akuzëm, edhe a mujna me lezu shka për të të ty. Po mëra unë e ta lezej, ama, 10 minuta priti. Supreme konstaton se pretendimet e mesipërme ankimore nuk qëndrojnë. Nga vetë mbrojtja e të akuzurit Bilal Kryziu dhe deklaratat e dëshmitarve të dëgjuar. Për çka akuza? Rezulton se i akuzuri, i përmendur, i indoktrinuar për veprimtari të organizuar armisore nga pozitat e nacionalizmit dhe irredentizmit shqiptar, që nga vitin 1970... Po më stejmë këtë me lezu, po? Po, e deri... Në kohën për çka konkretisht? Jo vetëm që veproj armisisht kundër Jugoslavisë, por është përpjek në çdo mënyrë që të gjej personat e tjerë bashkë mendimtar për të vepruar kundër sistemit shoqëror politik të RSFJ-s dhe për të realizuar qëllimet e lëvizjes për Republikën Shqiptare në Jugoslavi. Okay. E në këtë drejtim ka arritur që ti angazhoj të akuzuarit të akta kur që në ta. Po. Masa Bilal, ti lëmë dokumentacion. A i taku ti personalisht në herë me Enver Hoxhën? Ju. Unë e di që i taku. Në di është i di e, unë më taku për me familjen e ti. A më bëllë që ka që me tha. Unë e kom një për shoqen e ti, në shkun shpiti. Po, a ka punu shoqen e ti se shpeshere akuzën që ka punu si informatore u dë bës? Ja, bre, ekstreme, që mund të me mdohët tani njerëzit e kota ati. Ja, bre. A ta vejshmi në fitë që kronën që i kina sonë të këtë? Pyte. Masa në fitë, ka mënu në shbije u gjasi informature? Për shikoni, kush nuk ka qenë informator i UDB-s? Ndash ndaj kufirit, ndash ndaj kufirit shqiptar. Rastet të tila, UDB-ja i ka përdor me metoda specifike për veti duke i thirë zotriu këtu pranë meje, nuk ka pranu edhe e kanë dënu. Për ndryshe, ata kanë insistu ta pregadisin edhe ta dërgojnë përsëri me mision në Shqipëri të ashtu quajtur një kategori diverzantës. A ka punu në Xhmi Hoxha në UDB si informatore apo ju? Nexhmi e Hoxha është një lidhje në arhivat të UDB-s që i thënë Debarska Veza, lidhja e Dibrës. UDB-ja e Beogradit për mes personaliteteve tjera prejnë kohën e Miladin Popovicit e tjerë ka mbajt lidhjen direkte me Tiranën për shkaqe informative të spionajit edhe kunder spionajit. Me kënë konkretisht ka më gjive? Edhe këtë fakt të hudhë mes disa personave, andej, ajo lidhje lidhet edhe me Staf Leshi. Staf Leshi ka pas kësi informacioni. Në Xhmi Hoxha, a ka punu konkretisht në paru të... A ti të jatë vi. Pa. Edhe mirë, po Staf Leshi nuk ja ka dhënë u dëbës ato informacione, ka qenë komandant i linjes kufitare prej Ori Struge dheri në Zhur dhe Dragash. A Staf Leshi është i biri i Aqif Leshit. Aqif Leshi edhe Haxhi Leshi janë vlezër. Në Gjmija, që ka lidhët me ta? Me këto se Haxhi Leshi ka qenë në biron e në verit, ka qenë kuatër, ka qenë atë... Për në Gjmija, kina i dosi për në Gjmija Hoxhën që ka punu në UDB, po apo ju? Në Zhmija ka historika aty, nuk është ajo se dhe thuisht dosje. Ajo ka qenë direkte lidhët me UDB-n e Beogradit, edhe Beogradit me ata në përmes të në Zhmijës edhe kësaj lidhjes dhibrane, informacioni
ka shku në Beograd. Beogradi kam lidh informacione që kanë qenë relevante për ato për shtetin, kundër Shqipërisë. Kush ka vendus më shumë, si pas të je, Leqmi e Hoxha apo Enver Hoxha? Po vitet e fundit, kur smohet Enveri, ajo ka komandu. Ajo ka qenë me Ramez Alijen, kanë sjell vendime. Enveri ka qenë formalisht i shkreti, ka qenë me shëndet të ashtu. Por, Nezhmia me marë, une Enverin e kam dashë e du se i a dha poplit libri, i a dha dijen. A Nezhmia është dibrane, edhe i ka majtë lidhjet me dibrën, po ka qenë diktatare. Po, para se me kalu të Basabila, se jemi minutat e fundit të emisionit, dhe shta më të vetë edhe një diçka që flitet her pasere në për popull, kështu për gazetarën e minjur, Fari Musliu, që shpeshere akuzojnë për gjërat ndryshme, e kanë akuzua dhe që djali i ti mund të jetë presidenti i servis. Vučićit. E ama e Vučićit ka punu si gazetare, në një zyrë kanë qënë me Fari Musliu. E tani në i zyrë kanë punu, shka i kanë pasallë, unë në këtë ka ma nuk jam në dëbë, të kemë dhe një informacion. Po, fjalet, muhabetet, bëhen, diskutohen, këtë gja e din personalisht edhe Vučićit. Po tani, a dun të pranojnë, a të pranojnë... Ka është e vërtit si pas të je? Po, ka logik, në aspektin psikike, fiziologike, fizik, kanë shumë se dhe, po nuk jam unë ekspert për ta sa, mund bëhet ADN-ja, ADN-ja bëhet kolaj, po tani, pse nuk lejon Beogradi edhe Vučići, ose nga nga tjetër Fari Musliu, bëhet një ADN-ja tim. Pse nuk lejon? Po nuk lejon, se sigurisht bëhet karambolla të erë në Balkan. Bravo, da në gjithë. Kjo vëqë është akuzë e ronë. Halë tjetë e ronë, që është, kjo është, ne nuk jemi mësu dhe njëherë të jemi dakord me realitetin, edhe kemi me rak, të bëjmë edhe komentare, ma shumë të ngjyrës hipokrite, edhe të ngjyrës, si me thënë, ignorante, sësa të rahim gjokës të mamë dretë, si thamë i kuparës, si shqiptare dhe, a jo tjetë, jo të marrë ishtu dhe shgurë, pse ki tha, shtu, jo është kjo, shtu, jo është, por të jemi të bindur se ka dokumente. Sigurisht, shkurtimisht edhe për një diçka, imbet me bashkë publikot, që a ka pas shqiptarë që kanë marrë pjesë në gjykimin e Adem Demaçit? Ka pas duke filluar prej profesorve të mëdhi si Ali Aliu e qire, Zekirja Cana, janë ato Faredin Gunga e qire. Kanë marrë pjesë në gjykimin e Adem Demaçit? Kanë marrë dhe kanë akuzu. Por mos harëm një gjë, se UDB-ja ka bë kombinacionet atila operative edhe të spionajit, që edhe Adem Demaçi ka qënë si dëshmitar në procesin e Kaplan Resulit që është zhvillu në Tetaf. Prandaj Kaplani i morë 12 vjetë burë. Mirë po UDB-ja i shfridzon, i shkon në Nidrizov i thot, a do të rish 12 vjetë në burë, a do të shkësh në Shqipëri i dalish. Këj thot dhe të shkojnë Shqipëri. E atëherë ato e pregadisin si agent, si informator nga Shqipëria, por afat gjatë i thujnë, me plan afat gjatë, jo për një modë 10 vjetë, po për 10-12 vjetë. Me i për edhe ato, atje e dishin sigurimi, e morën në rasën burke dhe qështë. Basabilat, jemi minuta dhe fundit, a ka besu në zatën Enver Hoxha? Po, kjo honë nuk e kom pyth për kështu adi, Ndëse tash për ty, pikpomi a jute për të, që ka me ndonë të? Unë, që këmë studiu filozofinë, që sa këmë mujë, edhe Monik si ka besu, edhe Sokrati, edhe pëse ka qenë i akuzumë para 2300 vite. Enver Hoxha ka besu? Edhe Enver Hoxha ka besu. Ate pëse i ka persekutu kleri këtë fetarë? Për veprimtari antikomtarë. Ka bo veprimtari antikomtarë atë zërë plume? Për ka bënë se a ka i lidhën me shërbimet huja. Edhe unë jam dakord me mikun se Enver Hoxha ka besu në islam, ka besu në fe,
por ka qenë i rrethuar me ujqër, referatu, greko-slav, slavo-grek, ruso-slav, dreqa, kominterna, moska, edhe si e vunat në pozit, a nuk ka mund të lëvizje post t'i realizuet doktrinat e asaj që vrinë prej kominternës. Pyetjen e fundit du mi apo pasës bilat që më kam jetë pikë për dr. Sali Berisha në një nga intervjistat që kom zhvillu me tëmë, ka thonë që Kosova është fillimisht nga Verugja, pastaj nga Fadilugja. Është një dokument që kërruhet nga arhiva ku thotë Kosova është më mirë të ju lëmë në dur të juve sepse është më e sigurt. Sali Berisha, sa kam unë informacione, ka qenë shëptorja në Verugjës. Mjek ka qenë janë veri. Mjek ka qenë. Qka me ndonë t'i? Po, dhe ka qenë njeri i besushëm, dekderi në atë shkallë, shtu të krenaristi, që kërja ka në dorën e në verit, ka thonë sëtë une sëtë shtu nuk i pastre këtu dorë, se i kom pastra, se i kom në dorën ati, dekderi në ekstrem. Po, qka me ndonë për këtë deklaroti? Jo, së është të vërtet. Ju, a? Një. Macarafe, a është shqit nga e Fadili Uqa? Asë nga Fadili, unë e thëmë, asë nga Enver. Sali Berisha është trim edhe i guximshëm. Po. Po gjithsa ka studiuaj në Francë, edhe duke ardhur nga Shqipëria, ka kalu në përmes Beogradit, UDB-ja e ka mbajt në vëzhgim, me vite. Kurse, sa për këtë që Enveri, a ka mund të beson, a ka besu, a ka mund të levizje, nuk ka mund për Beogradit edhe për Moskës. Por, për thonjën e ti që Kosovë është shqit nga Fadilugja, besën? Ajo është që Enveri ka qenë i pafuqishëm. Ajo ka qenë komandë e Stalinit, marveshje me Titon. Tito e i thotë... Ekziston një dokument i tillë? Ekziston, UDB ekziston, arhivat historike ekziston. Tito i thotë Enverit, a do të mbajsh Kosovën, ti, apo si do t'ja bëjmë? Ose ma mirë të mbaj, unë mos kesh të lashe me Kosovarët. Mirë, po kjo ka qënë e iniciu me pre Stalinit. Atër, Enveri shkret, ka pas edhe informacion. Edhe thotë, po mirë, mbaj Kosovën edhe. To janë gjëja historike, shumë të dhimshme, shumë tragjike, prandaj ne shqiptarët kemi një histori shumë të bujshme, mjerisht edhe shumë tragjike. Jemi minutat e fundit të emisionit, të ju kësha falendru shumë që keni gjithku, nga një mesaj për fond, prej basës Bilal i me të më bërë shumë qka pa thonë për urim e iraf tjera, po. Mesaj? Po. Me pas kujdes, në vlerësime, derisa nuk posedojmë me dokumenta arkivore, edhe derisa me dokumentat arkivore nuk verifikohen si originale, se mund të kamuflohen për shtetët. Po, a ki fatët se harun fatët me, a ki fatët me veti që imë bon? Po. A mund me i po për publikën? Bukër. Shqipëria etnike, është një hartë e rallë. E vjetër, sigurisht? E vjetër, shumë. Enver Hoxha. Gjash Enver, shumë i ri. Enver Hoxha për moshe me viti, pëse e ndonë halo shumë? E se e du shumë. Halo? Po, se e se në kalon mas shumë të shtetë, ose ka zgjatët shtetit, po ma shumë, se gjithë të tjertë që në kalon që 2000 vitë. Enver Hoxha? Enver Hoxha, ma shumë shtetë kalon se Skënderbeu, bashkë me Ahmet Zogin e me të tjerë që të ka 5 mujë dikush e dikush gjartë. Ahmet Zogin 17 vite. E kjo në i kanon 25 vite shtetë. Kjo Shaban Braha me mua. Shaban Braha për ndryshë ka qenë? Shaban Braha... Ka qenë në sigurim ka qenë. Në sigurim shtetit. Po, ka qenë... Me zbulim o marë. Vlau i Meriman Brahës. Po. I një familje për dëshmore. Tjetër? Edhe ka qenë përgjes për qështët Kosovës. Pajtohesh? Pajtohen, po. Edhe ka qenë njeri i besushum. I Enverogjës, po. Po ka shku të Enveri. Ka shkru një liber, Gjenocidi Sërb. Po, mështim dhe taj, po.
Kjo është Sali Shatri, e kom një ofta dhe këte. Sali Ahmet Shatri për Tomocit të Istogut. Edhe kjo ka qenë shok i basit Shaban. Po, tjetër? E për kanë punu bashkë. Edhe me mu ka punu. Edhe kjo, edhe kjo. Këtu njëm me babën unë, me djalin edhe me njipin. Tanë është i diplomum në dramaturgji. Pa. Familje e me, isja e me në gusht, ashtë për thëmë. Asë njerës nuk e kemi të punësumë, asë nuk konkurojnë. Vesh me orë, me në marë për krajë, se nuk konkurojnë. Asë kuj nuk konkurojnë, asë djemë të sështë. Asë një se kom në madhonë të punë. Jumë konë dikonë që atje, me punë sigurisht jumë konë që atje dikonë. I metëm poshë publikut, për shkurti me... Gjatë udhëtimeve, si kur këtu, kur nuk jumë kamuflu... A ke punu për shikët Kosovës? Po ju, mos... Për shikët Kosovës edhe për shikët Shqipëris, po pse për danë... Po nëse dhe për shikët, sa ka qenë katër veselin e kryje? Jumë i gatë shumë të punoj gjithë nëse e vlerësojnë ata që kanë... Pa ke punu a ju, Baca Bilal? O borë. Ta dim, po ju... Me punu duhet me pas dokumentat. Ose si të gazetarit që që i kanë pas. E ku ta di, nuk kanë pas dokumentat. Falimderit shumë që ishit, a? Falimderit shumë juve. Unë ju falimderit shumë që keni gjithë kuën, Baca Bilal, falimderit shumë. Na ke gotë. Falimderit shumë, respekt, falimderit. Falimderit në vitë që kronit. Falimderit edhe publikët.